është 31 janari dhe Sabit Kadriu po i nderon heronjet e lapidarit tyre në Pestovë. Por veç respektit për ta, veprimtarin për të drejtat e njeriut e lidhë dhe ajo që e pa në vendin e krimit pas vrasjes së luftarëve të radhëve të para të UÇK-s, Zahir Pajazitit, Edmond Hoxhës dhe Hakif Zeynullaut, këtu në Pestovë të Vushtrisë, pikërisht 22 vjet më parë. Një dit pas i ndodhi kjo ngjarje, Kadriu angazhua nga Këshilli për të drejtat e njeriut që të raportoj për rastin. Ani pse automjeti ku u vran Pajaziti, Hoxha e Zeynullahu ishte larguar, Kadriu këtu gjeti disa gjurmë të cilat më pas i dërgoj në Prishtinë. Edhe pse kishte qenë toka ngrit po pa borë, do me thot dheu, aty ku kishin rat tre vena pjesë gjakut. Filova të mbledhi copat veturës, mjete, ndoshta ndoni gëzhoje mbetur. Gjatë këtyre kërkimeve, Sabit i thot se u përcoll nga Duško Janić, antar i shërbimit sekret shtetror serb, prandaj i u desh që të ketë kujdes në sigurimin e provave. Por Zahir Pajazitin, Kadriu kishte takuar edhe sa ishte gjallë. Të dy ishin pjekur në Prishtinë në Këshillin për të drejtat e njeriut, atë botë udhëhequr nga veprimtari Adem Demaçi. Pa një djalë i bukur, petrit, do sy karakteristik të mdhej, një pamje shumë të atraktive, shumë tërheqëse, shumë pozitive do thosha, që reflektonte Zahiri. E banorët e pak të zonës kujtojnë se adit këndej pari ishin par shumë pjesëtar të policisë serbe, derisa vrasja e tre çlirimtarve ishte bërë në orët e vona të pasdites. Veç krizma kanë anë një naçte. Para se me ndodhe vrasja, ka pos shumë kontrola? Po, vëllë, ka pos. Kësaj dhe ka na bili, ty bëndirë zbëtë shumë e dollë. E pas kësaj ngjarje, banorët e Pestovës thanë se kontrolet e maltretimet nga forcat serbe ndaj shqiptarve ishin të shpeshta në këtë anë.